episod, u mundësua pjesërisht nga Krenar Shehu. Besojani inspektimin e shtëpis njëriu tuaj. Miq të pasqyrës shqiptare, mirë dita dhe mirë se erdhët në episodin ton të kësaj të diele 16 prill 2017. Sot në emision do të kemi kronikën e promovimit të librit mbi disidentin komunist Sadik Premte me autor Dashnor Kalocin, si dhe disa video ajrore mbi disa nga vendet më piktoreske të Shqipërisë. Por në fillim dua të përgëzoj skuadrën shqiptare të futbollit Albanian A në London, Ontario, që si vjet fitoi kupën e divizionit të parë në ligën amatore të këtij qyteti. Është një histori fantastike kjo e këtij grupi miq që nga njohja thjesht si shqiptar kaluan në një miqësi të fuqishme që tashmë është kurorëzuar edhe me një sukses sportiv. Falenderoj sponsorin e skuadrës, zotin Ramadan Maliqi, për fotot e bukura që na dërgoi. Suksese Londonit dhe shpresojmë t'ju shohim nga afër në rastin më të parë. Dentalex, klinik dentare me pronare zonjën Anaida Deti, ofron 10% zbritje pacientëve shqiptar mbi të gjitha llojet e shërbimeve. Stafi plot përfshir 3 dentistë dhe një kirurg. Klinika gjendet lehtë dhe ka parkim të bollshëm. Këshillimi i parë ofrohet falas. Për çështje ligjore ju duhet gjithnjë një partner i besueshëm dhe që mbron interesat tuaja. Për shitblerje shtëpish dhe biznesesh, emigrim, sponsorizime, prokura, notarizime dhe testamente, është një emër: Brungalo Offices. Për taksa personale dhe korporate, për fajsim të autoritetet e taksave, mbajtje llogarish biznesit, pagesat e punëtorëve dhe konsultime, telefononi Edvinin. Kompania Ace Accounting, shërbime cilësore profesionale dhe çmime të arsyeshme. Zyra është në një kryqëzim shumë të voliçëm. Toni dhe Ledi Alushi ofrojnë udhëzime falas për shit blerë shtëpish, plan marketingu, rregullim dhe dekorim të pronës për shitje, reklam në rrjetet shoqërore, fotografim profesional, paraqitje multimediatike, si dhe ndihmë në gjetje kredije dhe shërbime ligjore. Të nderuar teleshikues, para dy javësh në Tiranë u promovua një libër me dokumente historike kushtuar Sadik Premtes, një nga themeluesit e Partisë Komuniste Shqiptare, por që për shkak të përndjekjes nga vetë njerëzit asaj partie, në nëntor të vitit 1944 u detyrua të arratiset dhe ta kaloi pjesën e mbetur të jetës në Francë si refugjat politik. Libri mban titullin Sadik Premte, historia e panjohur e një disidenti dhe ka për autor Dashnor Kalocin, të cilin teleshikuesit tanë të rregullt duhet ta mbajnë mend nga një intervistë që kemi shfaqur para disa kohësh në lidhje me një tjetër botim të tij. Le të ndjekim kronikën e përgatitur në bashkëpunim me regjizorin e satelitit në Tiranë. Zoti Meksi, ju jeni ndërlexuesit e parë të librit të Dashnor Kalocit, apo jo? Po. Më interesoi sepse është një faqe historike që gjithnjë ka qenë mbyllur ose vetëm me sharje. Sharjet janë zakonisht në atë kohë ishin armike, revizioniste të tjera, tjera, spioni armiko dhe... është një libër që duhet lexuar për të kuptuar një periudhë në të cilën të vërtetat nuk thueshin për një kohë gjatë. Është një libër i mbështetur në dokumentacion të dorës parë, pa dokumentacionin që ruhet në arkive, krahas kujtimeve të personave që janë protagonistë asaj periudhe. Pamërsisht, si thot Dashnor Kaloçi, ata nuk kërë se ishin marrë vesh me njëri tjetër kur shkruajn kujtimet, mund të jenë kujtime sharse, refuzuese etj. Etj., po ka rëndësi të merren parasysh. Kjo metodë është një metodë që duhet të ndiqet nga të tërë historianët, të mos vazhdohet më me sende që duhen thënë kështu se i thot partia, se kështu duhet thënë etj. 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 Pra, historia të rishkruhet në kuptimin shkencor, mbështetur në dokumenta dhe Dashnor Kaloçi ja ka arritur duke dhënë një figurë shumë të kundërshtuar e të mohuar e tjera, që pavarësisht për mentalitetin, për botëkuptimin e tij komunist, është një person që ka luajtur një rol gjatë historisë së luftës dytë botërore në Shqipëri. Ky libër i kushtohet të Sadik Premtes. Është një personazh mjaft i rëndësishëm i shekullit kaluar. Jeta ti fillon aktive, fillon që në vitë 30 me lëvizjen komuniste, pastaj me lëvizjen antifashiste, është një nga pjestarët kryesor të mbledhës të meluse të partive, të Partisë Komuniste Shqiptare, si kryetar dhe nën kryetar i grupit komunistë të trive. Më te, kjo detyrohet të mërgoj nga Shqipëria, të arratisët në fundin e vitit 24, për shkak se Enver Hoxha ndërmori ndaj në ti një fushat terrori, e cila zanafillin i ka në mbledhën themeluse, pasi si stash që Sadik Premte ishte nën kryetar i grupit trive. Në mbledhën themeluse kanë fillu polemikat e Enverit me Sadik Premte. Në 23-shin, Enveri i iniciuar nga Miladin Popovic dhe Dushan Mugosha, merr urdhër prej tyre që të shkoj
dhe të shpartaloj të ashtu quajtur fraksioni Sadik Premtes. Pas kësaj, Sadikut janë bërë disa atentate, janë vrarë shumë veta nga që ishin mbështetës e besnik ti, si Gjemil Çakërri, në ky meri që ishte dhe kunati këti, komandanti grupit Vlorës. Nisur nga këto, Sadikun u detyrua të largohet nga Shqipëria dhe mërgon fillimisht në Itali me grupet që ishin emigrantët shqiptarë të ballit legalitetit e tjerë nacionalistë të tjerë, pastaj nga ty vendoset në Francë. Nga viti 50 dhe dhe sa mbylli sytë në 7 prit 91, Sadik Premte ka jetu në Francë. A i ngeli një komunist, po e komunistit majtës europiane, aderoj një internacionalen e 4 komuniste, që këta e konsideron një trëckiste, ishte kryetar i kësa internacionale për seksionin Shqipë, dhe ka marrë pjesë aktive në përbërjet këti grupi. Çfarë dokumentesh keni përdorur? Atëre, në këtë libër janë 3 lloj dokumentesh. Janë kujtimet e Sadik Premtes. Ka disa kujtime, një pjesë tyre janë botuar në revistën që nxirrte Internacionale e 4 komuniste në Francë. Janë kujtimet e Dushan Mugoshës, janë botuar në Jugoslavi edhe kanë ardhur këtu, janë përkthyer në Shqipëri, edhe kanë shënimet e Ramadan Çitakut. Janë dhe dokumenta që i përkasin arkivit qendror të shtetit. Pra janë 3 lloj dokumentash. Dhe hidhet dritë mbi pothuaj gjithë veprimtarinë e tij, nga periudha e grupeve komuniste të para themelimit të partisë deri në 44. Pastaj ka po në arkivin qendror shtetit janë marrë dokumenta ku Sadik Premtja nga Parisi i bën thirrje komitetit qendror këtu të ndryshojë kursin politik. Ai nuk kishte për një ndryshim sistemi, ai ishte vetëm për atë largimin e asaj që e quante band në drejtimin e Partisë Komuniste të Shqipërisë, më pas Partisë Punës. Autori është i kujdesshëm, duke se është një person me përvojë në këtë fushë, në selektimin e dokumentave. Selektimi i dokumentave është shumë i rëndësishëm për të nxjerr historinë, për të nxjerr të vërtetën. Çdo dokument është një e vërtetë, por selektimi i tyre, metodologjia që ka përdorur autori, duke qenë i balancuar me dhëna dokumentare, unë them ka sjell një personalitet ashtu siç është, ka sjell një personalitet që e shikon në kontekst me kohën, e shikon në kontekst me personalitet historike të kohës së tij, e shikon në kontekst me ngjarjet, duke u përcaktuar ashtu siç ishte, një komunist, antifashist, patriot, idealist në mendimet e tij, Sadik Premtes. Baza e këtij libri janë kujtimet e Sadik Premtes edhe gjithçka tjetër që ka pas shënime, bllokë shënimesh që i ka trashëguar vllai i tij, Zia Lepenica. Zia ka bërë 25 vjet në burgjet e regjimit komunist, për të vetëm në fakt ishte vllai nga nana i Sadik Premtes. Ky në 90-të u largu nga Shqipëria, i iku në Francë, ka jetuar një vit me Sadikun. Dhe ka trashëguar gjithë arkivin personal Sadik Premtes, që shumica, po e gjitha është e botuar në të libër. E gjeni ju Sadik Premtën si që keni njohur, si që keni jetuar me te, edhe në të dokumentet e librit, është pra del figura e plotë e Sadik Premtës në libër? Ka shumë për të bërë, është pa u zbuluar dosje e sigurimit të shtetit, që tani shpresojmë të marim, nuk del e plotë. Ka shumë gjera për të thënë akoma, ka shumë gjera, ka mandësi akoma. Nuk është e plotë. Mendoj që botimi këtë libreve është shumë i domozoshë, jo vetëm për analizuar, por do t'i shërbej shumë historianëve të arshëm për të shkruar historinë reale të Shqipërisë, sepse historia jonë për fatke një deformuar, si gjatë kohës diktaturës, po edhe në vitet që pas vitet në 90. E shkruar një thmonë me pretendime t'i shërbej një politike të caktuar, jo t'i shërbej realitetit të zhvillimit të politikës shqiptare në kohëra të ndryshme. Nëse jeni gati të blini shtëpin tuaj të parë, apo një shtëpi tjetër, ose dëshironi të rinovoni kredin ekzistuese, apo të transferoni atë të CIBC, mos nguroni të kontaktoni zonjën Valbona Tujani, Mortgage Advisor me CIBC. I ftoj gjithë bashkëdhëtarët që duan të shesin ose blejnë shtëpi të përfitojnë nga ekspertiza dhe profesionalizmi ynë, si dhe përgatitjen e shtëpisë falas. Lika Real Estate Team ju përmbush shëndrën që të bëheni pronar. Corinis Pain Management Clinic është një klinik shqiptare me shërbime cilësore për trajtime riaftësuese ose ndaj gjendjeve kronike. Ktu ofrohet fizioterapi, kiropraktik, terapi masazhi, bioflex me lazer, akupunktur, osteopraktik, ortotik, çorape elastike e të tjerë.
Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset e individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat e kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve. Ylli Beqiri. To follow the tug of the tide. To flow with Europe's last wild river. To find the wisdom of old stones. To feel the touch of the sun. To measure your day in your own heartbeats. To be curious. To be captivated. To be held. On your way to find yourself, you'll find fairy tales. You'll find perspective. You'll find the place where you really can go your own way. Where the dance starts somewhere inside you. To end deeper than you've ever gone before. To set off as a traveler, to stay as a guest. Albania, go your own way.
dentistja Eneida Malindi e licencuar në Kanada, së bashku me kirurgun dentar Michael Proctor, përveç trajtimeve të përgjithshme, ofrojnë edhe kozmetik stomatologjike, mbajtje të padukshme dhëmbësh, mbjellje, stomatologji në gjumë, shkëlqim dhëmbësh, kurora dhe ura me zirkon. AG Windows and Doors ju fton të përfitoni nga prodhimet cilësore me çmime të arsyeshme. Ktu çdo gjë prodhohet me përgjegjësi teknike dhe vëmendje ndaj blerësve. AG Windows and Doors, një biznes i suksesshëm familjar për 22 vjetësh në shërbim të familjeve shqiptare. Me mira klienti kanë besuar Orges Hysit për mbushjen e ëndrrës për të bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, Orges Hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orges Hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethanat tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyerjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orges Hysi, një besim i përligjur. Ky segment u mundësua nga Old Mill Pastry në Mississauga, gatime dhe ëmbëlsira të traditës, dyqan ushqimor si dhe catering.